Gencërulli vendosi të tërhiqet nga politika aktive në parlament, 24 orë nga zyrtarizimi listave të Partisë Demokratike. Treherë ministër dhe deputet në 5 legjislatura, Gencërulli është ish-ministri i parë i qeverisë Berisha që nuk do të figurojë në listat e Partisë Demokratike, e cila pritet të jetë plot surpriza. Surpriza, lista e Partisë Demokratike pritet të mos ketë për aleatët, tre prej të cilve, kryetari Partisë Demokristiane, ai i Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar dhe kryetari Bashkimit për të Drejtat e Njerëzit, do të kenë një vend të sigurt, Nart Ndoka në Shkodër, Dashamir Shehi në Tiranë dhe Vangjel Dule në Qarkun e Vlorës. Para ditën e kësaj të hënte, ata mbyllën marrëveshjen me Lulzim Bashën, edhe për 2-3 kandidat, megjithëse në vende jo shumë të sigurta. Ne kemi fut 2-3 njerëz, dikush më lart në Bërlesa, dikush më poshtë. Po thuj se me gjithë është ndjekë njëjtë formulë. Po fitum shumë, fitojnë edhe këto donat më shumë. Unë do kandidoj dhe. Unë besoj që deri nesër do të mbyllet. Fatmir Mediu dhe Agron Duka i Partisë Agrare Ambientaliste janë dy aleatët me të cilët marrëveshja nuk është mbyllur ende, për shkak se ata nuk pranojnë vetëm një vend të sigurt në listën e demokratëve. E teksa afatet ngushtohen, Partia Demokratike nuk ka gati listën e kandidatëve për të dorëzuar në KQZ, por një tjetër kërkesë ajo e kishte gati, ato për të regjistruar si subjekt zgjedhor për zgjedhjet parlamentare dhe ato të pjesëshme në Kavaj.